Nisim kështu bisedën e parë për këtë edicion të sotëm dhe flasim për zhvillimet politike, siç edhe bën të ditur, sot janë certifikuar rezultatet për zgjedhjet e parakohshme të 7 qershorit. Në anën tjetër, deklarata të shumta ka pasur nga partitë politike, të cilat thanë se do të nisin bisedimet me njëherë pasi të certifikohen rezultatet dhe nga sot partitë edhe mund të nisin bisedimet për formimin e institucioneve. Në anën tjetër, një afat 30 ditor, pra deri me 7 gusht ka kohë që të thirret seanca për konstituimin e kuvendit. Se çfarë pritet të ndodh, a do të pritet deri në fund të këtyre afateve apo ka gjasa që me njëherë të thirret konstituimi dhe të formohen institucione. Gjitha këto do të diskutojmë. Në studio kam dy profesor. Kam profesorin Afrim Kasolli. Profesor, mirë se erdhe. Me ne po ashtu është edhe profesori Avdi Smajlaj. Profesor, mirë se erdhe. Përshëndetje. Kasolli, po e nis me ju. Sot janë certifikuar rezultatet, diçka që kemi pritur që nga përfundimi i zgjedhjeve të 7 qershorit. Kemi dëgjuar deklaratat e kryeministrit në detyrë që menjëherë pas certifikimit do t'i ftojë partitë për të diskutuar për çështjen e formimit të institucioneve, përfshirë këtu edhe presidentin. Sa ka gjasa që këto bisedime të nisin, po them qysh nesër, apo të nisin menjëherë pasi tani janë certifikuar rezultatet? Po e para të presim rikthimin njërë të kryeministrit dhe nuk ka pas arsye që të pritet të certifikimi, sikur mirëfillit ekzistonte një vullnet politik për të filluar dhe paraprakisht diskutimet se si të jepet zgjidhje krizës politike, sepse realisht kriza politike në Kosovë që lidhej me dështimin e kuvendit mandatit kaluar për ta zgjedhur presidentin më shumë se sa e karakterit teknik është e pastër në aspektin politik, është nga mungesa e subjekteve, nga mungesa e vullnetit politik të subjekteve parlamentare për një emër të përbashkët konsensual. Po hyn tash ato se cili është fajtori apo jo, se është temë tjetër, mirë, po realisht duke qenë se burimi i krizës është i karakterit politik, atëherë ka mundur edhe më herët të iniciohen procedura dhe deri në këto momente ekziston një konfuzion i qartë, situata është më e paqartë se sa para që të shkohej në zgjedhje. Do thotë, në anë kemi lëvizjen vetëvendosje që insiston tashme me këtë skemën e saj të njohur të veprimit e cila kishte operuar edhe në mandatin e kaluar, atë fillimisht kryesinë e kuvendit, qeverinë dhe më pastaj temën e presidentit dhe subjekte tjera parlamentare që i kanë vendosur disa parakushte që kërkojnë që të diskutohet në pako tema e ndarjes institucioneve qendrore, kështu që jam skeptik se mund të pritin rezultate të tjera nëse ndiqen të njëjtat veprime politike që rezultuan në krizën paraprake që e përjetuam dhe që i detyrohet qytetarët e Kosovës të drejtohen kutive të votimit me 7 qershor. Kështu që në këtë situatë besoj është vështirë sepse personi përgjegjësi kryesor, do thotë, i cili e ka numrin më të madh të votave dhe që i takon bara dhe përgjegjësia më e madhe që t'i pri vallës për krijimin e institucioneve, në mas të madhe ka qenë indiferent sa i përket parakushteve që kanë parashtruar subjektet parlamentare, LDK-ja dhe Aleanca i ka parashtruar, edhe pse ka thënë se nuk do të jetë, mbase mund ta refuzoj bashkëqeverisin, por i ka disa parakushte që mund të bëhet e dobishme në votimin e krijimit të institucioneve, por për gjitha këto ai ka qenë i heshtur, nuk ka dënjuar të flas. Ndërkohë ajo që e kemi në mbamendje ende, për të rikthyer, e kemi deklarimin e natën finale të përfundimit të zgjedhjeve kur kryeministri ishte shprehur me një lloj indiferencë ndaj detyrimeve të reja, kur deklaroi që Kosova e ka presidentin dhe qeverinë, ajo që se ka Kosova aktualisht është mungesa e kuvendit dhe se janë deputetët opozitar që nuk janë në punë, duke e sinjalizuar mesazhin se përgjegjësia më e madhe duhet t'ju takojë atyre se sa atij personalisht në konstituimin e organeve të reja. Smajlaj, e kthen Kurtin nga Greqia certifikimi i rezultateve për të nisur bisedimet me partitë politike, sepse kanë deklaruar njerëzori gjitha partitë se po presin vetëm certifikimin për të filluar bisedimet më pas. Po besoj se po, normalisht që edhe pse këto negociata ose këto përpjekje do duhet fillonin qysh më herët, qysh pas publikimit rezultateve preliminare, sepse partitë dinin se ku janë, ku qëndrojnë, cilat janë forcat e tyre politike në kuvend, dhe mbas kësaj pastaj mund të fillonin bisedimet ose përpjekjet për të gjetur një zgjidhje, për të kriju koalicion ose për të gjetur zgjidhje për presidentin, varësisht se si partitë politike dakordohen. Tani e mira është që pas certifikimit më është kufizu koha mbrana së cilës partitë mund t'i eskivojnë kësaj përgjegjësie për t'i kriju institucione. Tani më janë 30 ditë afat, brenda së cilave partitë duhet të gjejnë një zgjidhje. Ky është një test i radhës për partitë politike, se a janë të zonja vërtet të krijojnë institucione dhe ta qeverisin vendin.
aftësia ose kapacitetet e partive politike nuk matën vetëm me sa mund marrin vota, po sa mund të transformojmë këto vota në institucione dhe pastaj ato institucione do të qeverisin vendin. Kjo tani do të dëshmohet brenda 30 ditëve me krijimin. Besoj që ndoshta nuk do të jetë shumë problematike çështja e krijimit të qeverisë, megjithëse se partia më e madhe i ka numrat. Por kjo mund bëhet problematike në rast se ndoshta synohet që fillimisht shkohet vetëm qeveria, pastaj presidenti ndarës. Kjo pak i diskurajon partitë opozitare që pastaj t'jenë kooperuese në fazën e dytë të krijimit të institucionit. Cili skenar beson, profesor, që është më real dhe më i mundshëm të ndodhë? Ai ku lëvizja vetëvendosje e thret me njerë seancën për konstituim dhe formon qeverinë e vetme, apo ajo ku shfrytëzohen këto 30 ditë sa ka afat që partitë të dakordohen, të bëhet një marrëveshje, pastaj të thirret seanca për konstituim, të formohet qeveria dhe e kemi tani një marrëveshje ku edhe mund ta zgjedhin presidentin. Tani varet kjo se vërtet cili është vullneti partive politike, në këtë rast vullneti vetëvendosjes, nëse synimi është që vërtet të gjendet një zgjedhje, të gjendet një marrëveshje, sepse marrëveshjet janë në duart e partive politike. Nëse ato duan që të bëjnë marrëveshje, mund të bëjnë marrëveshje. Nëse kanë mendjen që ta çojnë vendin në zgjedhje prap, mund ta çojnë vendin në zgjedhje. Si zgjedhje mundshme fatkeqësisht që 2 raste po shifet që vendi shkojnë në zgjedhje. Kjo ka qenë një prej zgjedhjeve. Se partitë politike, ose faktikisht kryeministri Kurti mund të bisedoj për një marrëveshje paraprake, para se të kalojnë bisedimet tek presidenti. Nga deklaratat. Kështu do ishte më e sigurt pas edhe çështja. Kjo do të jepte vendit një ndoshta një mundësi një koalicioni më gjerë, edhe për qeveri, edhe për president. Bas deklaratave që kemi pasën nga disa prej figurat dhe të vendosjes, kanë lënë kuptojnë që si duket ata do shkojnë vetë fillimisht me qeverin, dhe pastaj që të kalojnë fazën tjetër të presidentit. Shini si skenar më të mundshëm këtë kasolli, apo konsideroni se edhe mund të na befasojnë për të mirë partitë politike? Ndëgjoj tash në politikë gjithçka është e mundur, mirë, pa që unë jam i prirur të interpretoj janë zotimet publike të protagonistëve kryesor të subjekteve parlamentare dhe në këtë drejtim si tha dhe kolegu, deri më tani ajo që e kemi publikisht dhe që ne duhet të analizojmë këtu në tavolinë është përcaktimi i lëvizjes vetëvendosje që fillimisht normal konstituimi i kuvendit është tema e para, nuk diskutohet për shkak se nga kjo derivojnë më pastaj procese tjera që do të shkojnë me votim të qeverisë dhe tek pasi të kryhet do thot votimi i qeverisë, ta kemi qeverinë Kurti 4 sapo bën, se tash kemi filluar dhe të harrojmë këto qeverinë Kurti 4 dhe tek pasi të përfundon do të finalizohen këto 2 procese, atëherë të hapen negociatat me subjekte tjera parlamentare për temën e presidentit. Dhe në këtë drejtim ne kemi edhe qëndrimet e subjekteve tjera parlamentare. Domethënë, Lidhja Demokratike e Kosovës fillimisht me kandidatin e tyre zyrtare për presidentin, nëse më vonë ajo tha që është në gjendje edhe që të bëj kompromise, të çojë pe me qëllim që vendit mos mbetet peng, por dulen që edhe emrat e Lumir Abdigjikut e Lutfi Azirit po diskutohen brenda LDK-s si opcion. Ne kemi Partinë Demokratike të Kosovës e cila ka deklaruar që nuk ka vijat kuqe për asnjë subjekt politik, do thotë duke lënë të hapur mundësinë për bashkëqeverisje me lëvizjen vetëvendosje dhe parakushte disa herë të cekula nga kryetari Hamza që duhet të diskutohet në pako për këto, duhet të diskutohet në pako për 3 qendrat kryesore të pushtetit. Dhe tash nëse lëvizja vetëvendosje i prindë thotë e ndjek agjendën e saj, atëherë subjekteve tjera u mbetën 2 rrugë në drejtim. Ose të nënshtrohen agjendës së lëvizjes vetëvendosje dhe të pajtohen me fatin e tyre politik që të mos rrezikojnë ta çojnë vendin në zgjedhje të reja se mund të ju rikthehen në bumerang, ose të rezistojnë kësaj skeme. Atëherë kjo do ta përcaktojë sa do të kemi përsëri zgjedhje të reja të jashtëzakonshme për temën e presidentit apo do të mund të gjendet një solucion. Mirë, po aktualisht do thotë sipas rrethanave aktuale nga skema që po ndjek partia fituese e zgjedhjeve. Dhe nëse subjektet opozitare qëndrojnë besnik edhe ato zëtimeve të tyre, unë nuk shoh zgjidhje politike për këtë temë, se këto do të jenë një trampolin, do thotë institucionet e dalura nga zgjedhjet e 7 qershorit veç do të jenë një trampolin për zgjedhjet e ardhshme sipas afateve. Kasolleni do të kemi mundësinë të diskutojmë edhe më tepër se kush me kë ka më shumë gjasa të bëhet bashkë, por fillimisht konsideroni se partitë politike do e thrasin seancën konstituive qysh nesër, apo konsideroni se janë në këtë komfort zonën, me qënë se u lejon edhe ligje dhe mund të çojnë
Gjithçka është e mundur, kjo tash është përgjithësi UD presidentës, do të ajo duhet të aftoj. Po duhet të aftoj seancën dhe tash se me çfarë edhe kjo dërgon një sinjal, edhe kjo dërgon një farë lloj sinjali në mënyrën se si do të operojë ajo. Do t'i jap vetit luksin për ta shfrytzuar fatin kohor që e ka prej 30 ditëve, apo menjëherë do ta ftoj seancën, transmeton një lloj disponimi televizjes vetëvendosje në këtë drejtim, prandaj mbetet të shihet kjo. Mirë, po ajo prapë thamë unë që po insistoj edhe që është e rëndësishme që të thrirret qysh nesër. Nuk ka, jo, është e rëndësishme, ndëgjoj, nuk ka diskutim kjo, sepse vendi ne po e shohim një lloj paradoksi tjetër, do thotë gjitha subjektet politike po ankohen, po vajtojnë në opinionin publik për humbjet që i ka vendi, si në planin e jashtëm ashtu dhe të brendshëm. Ndërkohë tash prapë thamë se nuk është tema për ti specifikuar se cili është më shumë fajtor apo jo, nëse kam pikpamjen time politike për këtë punë. Ndërkohë të njëjtat janë përgjegjëse edhe për këto humbje politike për shkak të mos funksionalizimit të institucioneve, dhe nuk ka diskutim që në këto rrethana sa më shpejt që krijohen institucione do të ishte e rëndësishme. Sot Kosova nuk ka asnjë adresë institucionale sa i përket sfidave me cilat duhet të ballafaqohet. Megjithatë, kohët e fundit, koha na ka treguar që partitë politike gjithmonë presin ditët e fundit për të bërë zgjidhja. Pra presim derisa të përmbushet gjithë ai afati i cili ju lejon, pra deri me 7 gusht, edhe mund të ndodhë që deri atëherë të mos thirret seanca. Mund tjetë, domethënë një prej opsioneve derisa është mbrana këtij 30 ditëshi. Megjithatë, si se tha edhe zotri Kasoli, vërtet partitë po na thonë që po humbim shumë, mirë po si duket, ta janë të vetëdijshëm për këtë humbje, për këtë dëm, po me vetdije po ja shkaktojnë vendit këtë dëm. Kjo është një tregues. Për te kësaj desha gjithashtu të them që partitë sikur e kanë një qasje që bashkëpunimin ta bëjnë ose qeverisin e vendit në bazë të dëshirave, jo në bazë të domosdoshmërisë. Kuptimin që unë e du këtë parti ose këte, ose të bëj koalicion me këte, nëse s'bëhet me këte ne shkojmë zë, po duhet ta dim që vendi duhet qeveriset. Dhe në bazë të kësaj nga njerë nështë nuk je shumë afër me një parti ose nuk ke ma pak interesa se sa me një parti tjetër, por është domosdoshmëria qeverisjes së vendit që i shtyn partit pastaj që të bëjnë marrëveshje, të bëjnë koalicione dhe ta qeverisin vendin. Uroj që kjo mos tjetë edhe në këtë rast, që partit vërtet të dëgjojnë se çka kanë qeft, cilat janë dëshirat e tyre. Domosdoshmëria e vendit është të krijon institucione të qeveriset vendi. Për më tepër, ne e dim që shumica votuesve të gjitha partitë e kanë një farë mbështetje blanko, nuk është që ju kërkojnë shumë përgjithësi partive, pse bëre koalicion me këtë ose pse s'bëre me këtë, sepse shumica e votave janë qoftë për liderin, qoftë vota militanteske e kështu me radhë, pra nuk janë vota shumë që kërkojnë llogari. Dhe kjo është një lehtësim për partitë pastaj që dalin për te dëshirave tyre. Unë e di që secila parti ka dëshirë vetë me qeverisë, po si ka ato mundësi. Pastaj shkojnë me opcionin me partinë që kanë më mirë, po në momentin që nuk është i mundshëm një koalicion i tillë, atëherë duhet të shkohet opsioni domosdoshmërisë së krijimit një koalicioni mes gjitha partive. Në shoh mundësinë e krijimit të koalicion. Nuk shoh pengesa mes asnjë. Me kë është si më të mundshëm, profesor? Po tash deklarimi vetëvendosjes është me LDK, janë deklaruar. Tashmë gjendet në rrethana të jashtëzakonshme, ku ne kemi diskutuar për ditë me radhë se kanë filluar të mblidhen në nënshkrime për shkarkimin e Abdigjikut. A do e ndikoj edhe ky proces, edhe këto zhvillime për brenda vetë LDK-s, ndoshta mënyrën se si do të vendoset për t'ju qasur komunikimeve. E dikon sepse kjo iniciativë nuk kupton disa numra në kuvend nga LDK-ja. Edhe ashtu i ka numrat shumë afër, domethënë numrit 80, në rast se ka edhe numra brenda LDK-s janë kundër këtij koalicioni që në farë masë ndoshta e manifestojnë edhe këtë çarën e brendshme të LDK-s. Kjo bën çështje ndoshta pak më komplekse. Megjithatë duhet shifrin edhe mundësi tjera, dhe Aleanca po zëmi ka shtatulse tjera. Pra ideja do të jetë që vendi duhet të ketë institucione, partitë duhet të arrijnë një atë marrëveshjen që e kanë dëshirë ose që synojnë, por një marrëveshje të domosdoshme që pas një kohë pastaj edhe mund të socializohen me njëra tjetër në qeverisje. Nuk e shoh shumë problematike, ose edhe pse polarizimi është kogja i madh, po ky polarizim nuk është shumë i madh në aspektin ideologjik që mund t'i pengoj partitë që në kuptimin e votimit ligjeve ose në kuptimin e vendimarrjes së bërjes së politikave. Kjo pastaj do të ndihmonte edhe uljes nivelit polarizimit.
Gjë që po e shohim që me për arsye pse po përsëritën zgjedhjes, po ka bashkëpunim mes partive, është shkalla e lartë e polarizimit në baza personalistike, jo shumë në baza ideologjike ose programore, siç është e zakonshme në demokraci të konsoliduara, po në baza personalistike. Kjo do të ndihmonte pastaj edhe e shoh edhe kuptimin e asaj që është një zhvillim demokratik pastaj, se më nuk do të jetë polarizimi si fuqie grumbullimit ose instrumenti grumbullimit votave, por do të jenë pastaj mënyra qeverisjes, përgjegjësia, llogaridhënia si instrument përmes cila partitë edhe japin përgjegjësi shtetare, por edhe qeverisin si duhet. Po, ndërkohë, profesor, pret që të dallojnë edhe bisedimet mes partive politike para zgjedhjeve të 7 qershorit, pra me njerë pas zgjedhjeve të 28 dhjetorit, atëherë kur I kishëm. Sepse kemi deklarime të fundit pikërisht në këtë studio nga deputet të zgjedhur televizjes Vetëvendosje, të cilët thonë se ne prap do të insistojmë që të shkojmë me një president konsensual, jo president partijak. Në anën tjetër mbrëm në TV1 në këndin e debatit deputet të zgjedhur të PDK-s thanë se ne nuk do të votojmë asnjë kandidat blanko pa diskutuar me lëvizjen Vetëvendosje, pa auditur emrat, pra për ankesat që I kishin atëherë. Në anën tjetër kemi edhe LDK-n që ka një kandidat, por që në rast të një marrëveshje, në rast të një marrëveshje që do t'i konvenonte ka gjasa që edhe të lëviz me kandidat. Po, në gjë tash, ky problemi është pak më I thellë dhe strukturor, si që përmendi edhe profesori edhe që po ndikon që ne tashmë legjislaturat e Kosovës të jenë gjithnjë më jetë shkurtër. Nuk janë të rastishme këto që po ndodhin, do të kemi vitin e për 3 herë të mbahen zgjedhje brenda 16 muaj, që është e paprecedent në historinë parlamentare të Kosovës. Asnjëherë nuk ka ndodhur që të kemi një kuvent që të mos jetë në gjendje ta votojë qeverinë. Ka ndodhur që qeveritë mos e përfundojnë afatin e tyre kushtetues, do të bijnë më herë të rrëzohen, mirë po jo që një legjislaturë të mos jetë në gjendje ta votojë asnjë kryeminist në mënyrë legjitime. Të kalohet pra do thotë prej një kryeministri në detyrë përsëri vazhdohet me kryeministrin në detyrë brenda legjislaturës që s'është në gjendje ta votojë. Po ashtu që s'është në gjendje ta votojë presidentin. Këto janë pasojë mosbesimit të madh dhe e dyshimeve të mëdha që kanë subjektet politike në raport me njëri tjetrin. Por edhe një gjë duhet thuhet, edhe nëse lëvizja Vetëvendosje, do thotë kjo është e qartë, edhe nëse lëvizja Vetëvendosje mund të instrumentalizojë, do thotë, mund të sa I përket preferencave të saj për koalicion. Edhe subjektet opozitare nuk janë të sigurta në bashkëpunim me lëvizjen Vetëvendosje. Dhe ato e kanë të pamundur të bashkëpunojnë me lëvizjen Vetëvendosje për shkak të fragmentarizimeve të brendshme. Dhe ajo vrejet, do thotë, në lidhjen demokratike të Kosovës e kanë pranuar edhe zyrtarët të saj. Ky subjekt politik ka në ndërmjet dy prirjeve politike. Në njërin që preferon më tepër bashkëpunimin me subjekte tjera parlamentare opozitare dhe në një krah tjetër që preferon më tepër bashkëpunimin me lëvizjen Vetëvendosje. E njëjta gjë është edhe në Partinë Demokratike të Kosovës, pavarësisht që konflikti është pak më I menaxhuar dhe nuk thuhet në mënyrë eksplicite. Do thotë nuk kanë vija të kuqe, disa zëra të saj janë shprehur në favor të njërët në konsiderat bashkëpunimi, por ki rezistencë të madhe nga zoti Lushtaku e tjerë që po ashtu thot, nëse kryesia e këtij subjekti politik kalkulon që të përfshihet në këtë opcion, atëherë ai njëti mund të dalë nga Partia Demokratike e Kosovës. Dhe kjo vendosin një sprovë të madhe kryesinë e PDK-s. Ata humb zotin Lushtaku për hir të Kurtit. Do të kjo është dilema e madhe që të cilat edhe subjektet opozitare duhet ta themi hapur për arsye legjitime dhe jo legjitime të ndryshme, kanë dilema shumë të mëdha sa I përket dhe janë të pasigurta dhe edhe po të dojnë nuk mund të bashkëpunojnë me lëvizjen Vetëvendosje për shkak të një klime graduale që ka ardhur duke u akumuluar për shkak të një krize të mosbesimit që ka ardhur duke u akumuluar ndër vitet dhe tash e ka rri pikën kritike që po na rezulton tashmë na çojnë nga një por zgjedhje në tjetër zgjedhje që ka shansa që përsëri do shkojë. Po ndoshta bindja ime është ne përsëri do të kemi zgjedhje të reja. Uroj që të jem gabim, mund të mos dal parashikimi politik, por në bazë të indikatorëve aktual dhe e cila do të vrihet me konstituimin e Kovendit, cila temë do të vendoset e para për të miratuar dhe për të aprovuar. Ajo e qeverisë apo e presidentit, sepse deri më tani në situatat ngjashme ekzistojnë precedent kur fillimisht është votuar presidenti dhe më pastaj qeveria. Në vitin 2011 kemi pas njëjtën situatë, u dot presidentit, është votuar presidenti, tjetër më pastaj që gjykata kushtetuese e konsideroi jo kushtetuese zgjedhjen e zotit Paculli. Edhe në vitin 2021 vet Kurti ka ndjekur këtë rrugë që tash nuk preferon ta. Deri më tani publikisht nuk preferon ta ndjek. Fillimisht është votuar Vjosa Osmani, më pastaj është votuar qeveria e zotit Kurti. Dhe pse tash zoti Kurti ndron bindje, ndron opinion dhe dëshiron të ndjek një procedurë tjetër në raport me atë që e ka aplikuar para 5 vite sa po I bjen
tash. Janë sinjale shumë qarta që... Ka të bëj tash, ndoshta sepse në të kaluarën asnjëra prej partive politike nuk ka arritur e vetme që ta formoj qeverinë dhe kësaj kurti e ka atin e numrave për të konstituuar kuvendin e për të formuar qeverinë pa ndihmën e asnjëra prej partive. Qeverinë po mirë po është punat e presidenti, edhe në 2021. Ne kam fjalën për këtë arsye, a mund të arsye pse është ndryshuar vendi. Edhe në vitin 2021 ka qenë në gjendje ta formojë qeverinë, po jo prezencën e korumit në sallë. Është dashur ndihma e Lidhjes Demokratike të Kosovës të qëndrojnë në sallë për të marrë votat e Vjosa Osmani. Dhe më pastaj një deputet i listës që ka bashkëpunim me listën serbe, nuk e di që është puna atij Adem Hoxhiçit. Pra do të një ndashur këto kompromise politike që unë jam i bindur që LDK-ja të qëndrojnë në sallë. Tash është telashja e madhe që LDK i ka parakushtet e saj. LDK-ja i përmende 3 emra, thoj, janë për president. Publikisht janë. Po, unë e kuptoj, po mbaj mend se Lutfi Aziri para pak ditësh në paraqitje të tij televizive ritheksoi faktin se aludimet për Abdigjikun dhe zotin Haziri për pozitën e presidentit mbeten thjesht aludime të rrjeteve sociale dhe se i vetmi emër për president që LDK-ja ka në tryezë për kurtin është emri i Vjosa Osmanit. Duke parë këtë qëndrim të Lidhjes Demokratike të Kosovës, konsideron se kësaj do të jetë krejtësisht e pamundur një bashkëpunim mes dy subjekteve? Po tash ne kemi qëndrimin zyrtar të Lidhjes Demokratike të Kosovës fillimisht që tha gjë që ai e tha edhe vetë publikisht ata, por siç dokën pastaj presioni i brendshëm ndikoi që ta ndrojë deklaratën, sepse madje ai filloi edhe me një farë skeme të ndarjes së pozitave ministrore ku përfaqësues të LDK-s do të ishin më kompetent të qeverisë foli edhe për ndarje të kabinetit ministror, por tash kjo është temë tjetër. Lëvizja vendosje ka bërë të qartë që nëse insistohet që kandidatët për president të kenë sfond partijak, atëherë ajo nuk do të bëjë kompromis me këtë temë dhe që do të insistoj që vetëm një kandidat i cili del nga partia e saj të votohet për presidentash. Nëse këto subjekte aktualisht i kanë këto qëndrime kontradiktore me LDK-n që insiston kandidatin e saj dhe me lëvizjen vetëvendosje që insiston që edhe Partia Demokratike e Kosovës disa herë ka thënë që emri presidentit duhet të dalë nga ky subjekt politik. Atër gjithë të janë indikator që ka shumë vështirë të gjendet ndonjë mundësi për kompromis politik dhe të shkojmë drejt zgjedhjeve të reja që mund të jetë kalkulim edhe që kurti mund të përfitojë më tepër elektoralisht nga zgjedhjet e reja për shkak të dinamikeve që janë përfshirë në partitë për cilave janë përfshirë partitë tjera politike. E qartë. Ndërkohë, profesor, pret realisht që të vinë sërish në tavolinë oferta që ishin edhe herën e kaluar, pra që kryetari i kuvendit i jepet partive opozitare, sepse edhe këto ditë u fol për një ofertë sigurisht me burime të analistëve që kishim në studio, ku thanë se kryetari i kuvendit dhe 5 ministri do t'i ofrohen LDK-s në këmbim të një marrëveshje. Por ministri tani nëse vetëvendosja shkon që votohet fillimisht qeveria, pastaj presidenti, atëherë si duket do shkoj vetë, domethënë, në qeveri, sa përket ofertës për krye parlamentar ka qenë edhe në të kaluar. Po. Besoj që nuk e ka Të dyja problem. partitë ka pasur. Nuk e besoj që se ka probleme të vendosja që t'ju jap krye parlamentar. Sa pranueshme do të jetë për partitë opozitare? Nuk është një pozitë shumë Duke qenë se e po luftojnë fuqishme, për nuk ka. presidentin. Sidomos nëse i krahasojmë pushtetin që e ka presidenti me pushtetin që e ka krye parlamentare, atëherë është vërtet janë pa krahasueshme në këtë kuptim. Vetëvendosjes nuk do t'i kushtonte asgjë, domethënë t'jap cilës do parti kryekuvendarin për ta gjetë një zgjidhje për presidentin, për të mos e çu vendin në zgjedhje. Mirë po në rast se votohet fillimisht qeveria, atëherë nuk mbetet shumë hapësirë për, ose mund të bëhet një rishqyrtim ndoshta i Kështu ishte bërë edhe herën e kaluar. Po mund të integrohet. Ofrua oferta me ministri. Po, mund të integrohen disa ministrit nga këtë rast LDK-s së bashku me kryeparlamentarin, po nuk është që këto ministri shumë, domethënë, e bëjnë shumë relevante si partneri i koalicionit LDK-n përderisa vetëvendosja e ka numrat vetë mjaftueshëm që ta mbajë. Nuk i ka 2/3, sepse e mira ndoshta do të ishte, meqense dhe jemi në këtë krizë, që të kemi një koalicion të gjerë me 2/3, ku pastaj mund të votosh dhe një numër i reformave që do duhet bëshin dhe ka nevojë për 2/3, po në rast se shkohet me qeverinë, atëherë si opcion mund të jetë kryeparlamentari. Ka qenë një ankesë, do të thoja, partive opozitare që si takojnë 3 pozitat. Një partije, pastaj u përgjigj zotri Kurti që tha unë u jap
e kryekuvendarin në farë mënyre që rapës rapës në partitë politike, sepse këto ditët e fundit pati zëra se një ofertë nga Kurti mund të jetë 5 ministri, kryetari i kuvendit dhe zëvendës kryeministri, ashtu siç u diskutua edhe herën e kaluar ngjajshëm ishte oferta e lidhjen ndërkohë që gjatë ditës së djeshme kishim ish deputetin Adem Salia, këtu i cili tha se LDK-ja nuk është në një pozitë që mund të kërkojë më shumë. Ajo është tani, nëse qëllimi partive është për të gjetë një zgjidhje. Për të gjetë një zgjidhje, për të dhënë president vendit, për të mos e çu vendin në zgjidhje, edhe pse tani hera 3 më duket që po shkojmë zgjedhje të jashtëzakonshme. Ky do të ishte do duhet të sepse është lehtë të çon vendin në zgjedhje një herë. Hajde edhe 2 herë po e zëm. Po 3 herë, 4 herë domethënë është diçka jashtë do logjike të mundshme. Nëse LDK-ja ka vullnetin që siç po e zëm ka votu zonën Osmani në vitin 2021 ose zotri Thacin pasi ja ka bërë quorumin, ndoshta ka prap njëjtin vullnet, ndoshta mund pranoj që t'i marrë disa poste në ekzekutiv kryeparlamentarit. Problemeve të brendshme. Që ndoshta ti menaxhoj problemet e brendshme përmes veprimeve të jashtme, edhe pse problemet e brendshme sa më shumë që mbulohen ato vetëm se rriten, nuk është që vërtet menaxhoj. Asolli? Tash, se si do t'i menaxhojnë këtë situata, do gjejnë një gjumë përbashkë ajo mbetet të shihet, nuk mund ta them me siguri të plot, mirë po duhet të rikthejmë premisave se ne pse shkuam në zgjedhjet e jashtëzakonshme. Për shkak e para është dështimi të kuvendit për të votu presidentin e ri pas kadimit të zonjës Osmani. Dhe si u justifikua politikisht, do thot ky veprim. Ne kemi pas qëndrimin e lëvizjes vetëvendosje, e cila ka insistuar që t'i fitoj 60% të votave të trupit elektoral, me pretendimin se vetëm në këtë mënyrë më nuk mund të kemi blokada politike. Insistimi i saj, zotimi i saj, arsyetimi i saj politik ka qenë që me këto subjekte nuk mund të arrihet deblokimi i vendit, por duhen të 60% të trupit elektoral, do thotë t'i fitoj lëvizja vetëvendosje dhe që të mos kemi krizat e kësaj qytetarët e Kosovës, ndëgjoj. Po tash unë po i referoj, qytetarët e Kosovës nuk kanë votuar pro këtij opsioni. Qytetarët e Kosovës e ka transmetuar mesazhin që megjithatë e inkurajojnë më tepër balancën e pushteteve dhe ndarjen e tyre. Mirë po, subjektet politike mund të mos e lexojnë kështu, sepse ato i kanë edhe kalkulimet e tyre dhe në këtë drejtim po e zom lëvizja vetëvendosje duke i marrë parasysh dinamikat me të cilat po përballen subjektet opozitare mund ta shohë mbase më profitabile të shkohet edhe një herë në zgjedhje të jashtëzakonshme. Sepse me një LDK, me sprovu edhe një fatin politik, sepse me një LDK të këtij, e cila ne po e shohim çfarë gjuhë po përdorin kampet e brendshme, gjuhë që do të ka qenë hatasi kur kundërshtarët të tyre dikur tua kishin thënë. Tash ajo gjuhë do të tregon mos funksionalitetin e kësaj partie, mungesën e unitetit, dhe nëse shkohet në zgjedhje me këtë atmosferë, nëse shkohet në zgjedhje me këtë klimë të brendshme të polarizuar, unë jam i bindur se kjo do të rikthehet në bumerang lidhjes demokratike të Kosovës dhe mund të dërmohet edhe më tepër elektoralisht. Po ashtu e kemi rastin edhe të Partisë Demokratike të Kosovës që pak është analizuar në media, nuk është e rastishme, mos harroni, ky subjekt politik i ka humbur deri në 40.000 vota në këto zgjedhje. Dhe ky subjekt politik më nuk mund ta konsideroj siç ka marrë të mirëqen mbështetjen e bazës së saj elektorale, se pavarësisht ka ndodhur, ne kemi atë bazë tradicionale elektorale dhe mund të kalkulojmë dhe të llogarisim gjithmonë atë. Dhe aty nuk po ndodh, dhe arsyet pse edhe PDK-ja ka filluar do thotë të kurret elektoralisht, mbase ka të bëjnë me lodhjen e elektoratit kësaj partie, me tensionet po ashtu të brendshme që ekzistojnë, por që janë më pak evidente. Dhe Alianca nëse e kaloi testin, një test të rëndësishëm me ndrimin e leadershipit, sepse ekzistonte një farë lloj percepcioni që do të mund ta kaloj pragun apo jo, ky test u kalu mirë, po nuk është që demonstroj rezultate tjera më maksimale. Dhe në këtë klimë, në këtë gjendje të subjekteve opozitare politike, Kurti është shumë më komod nëse shkohet edhe një zgjedhje të jashtëzakonshme, e para i ka resurse shtetërore, shumë më pak e kushtueshme për të fushata elektorale, sesa për subjektet. Humbje të jashtëzakonshme. Megjithatë këtë desha them, humbja 100.000 sa vota. Në anën tjetër, partitë opozitare mund të inkurajojnë të shkojnë sërish në zgjedhje, duke qenë se fituan disa deputet më shumë. Fituan për shkak të rrëmjes së përqindjes së pjesëmarrjes qytetarëve, por jo, dëgjoj, për shkak të rrëmjes së përqindjes së qytetarëve, mirë po apo çfarë të lashe po jo dalin. Po vinë gjithnjë më tepër duke u thellu tensionet ndërmjet tyre subjekteve, ndërmjet tensionet e brendshme politike. Dhe kjo mund ta marrë si një lloj sinjali që është përsëri mbase një moment ideal që të tentoj
që t'i lodhë dhe t'i dërmoj edhe më tepër elektoralisht. A do të ndodhë kjo, unë nuk mund t'a them me siguri, mirë, po në tavolinin e diskutimeve, të opcioneve, të kalkulimeve mund të ekzistojë edhe ky skenar dhe shto faktin po ashtu për shkak të shtyrjes së vendimit nga gjykata speciale, vendimit për liderët të cilët po mbahen ish liderët e PDK-s, dhe me të tjerë, por që për PDK-n ka rëndësi ta dy ish lider deri në fund të shtatorit. Kjo mund të jetë një lloj kalkulimi që Kurti mund ta shohë veten përsëri pa sfiduar si lider politik, sepse njëra prej arsyeve dhe suksesit e tij elektoral për shkak se subjekte të tjera nuk kanë mundur të prodhojnë një lider politik që do ta sfidonte, dhe atëherë mund ta konsideroj si ideale dhe njëherë për ta sprovu veten që të shkohet në zgjedhje të reja të jashtëzakonshme. Nëse mundem, mendoj që ulja e numrit votuesve dhe rënja e mbi 100.000 votave mund të jenë indikator që mund ta diskurajojnë. Sepse nëse shkohet prap në zgjedhje dhe prap ka ulje edhe më të madhe të votuesve dhe ulje ndoshta edhe në vota dhe prap është krizë prafërsisht e njëjtë, besoj se kjo mund ta shtyjë vetëvendosin që ndoshta edhe të bëj lëshime, të bëj marrëveshje. Mbetet të shihet sepse trendi nuk është rritja, trendi është rënja dhe megjithatë një krizë e re pastaj mund ta dëmtojë edhe më shumë legitimitetin e partisë. Kështu që këta dy indikator besoj janë bukur të fuqishëm që ta shtyjnë vetëvendosin drejt një marrëveshje me parti tjera dhe ta gjejnë një zgjidhje për presidentin edhe për qeverinë, për paktën. Okej, po ja lëm vetes luksin të japim parashikime, unë nuk shoh një lloj marrëveshje politike, unë shoh vetëm përpjekje për justifikim më të madh nga lëvizja vetëvendosje se si është në bazë të klimës politike, në bazë të klimës dhe përpjekje do thotë mund të jetë kalkulim nga lëvizja vetëvendosje se zgjedhjet e reja më shumë do t'i dërmonin edhe subjekte të tjera parlamentare dhe për shkak të pamundësisë siç thash të subjekteve opozitare për të bërë marrëveshje me lëvizjen vetëvendosje nga fragmentarizimet e brendshme. Lidhja Demokratike e Kosovës do ta ketë shumë vështirë të një në koalicion me lëvizjen vetëvendosje dhe këtë situatë vetëvendosja do ta shfrytëzoj për ta amplifikuar edhe më tepër narracionin e saj se si LDK-ja është ende pengi i Partisë Demokratike të Kosovës që i krijon jo pak profite elektorale në terrenin e saj dhe në anën tjetër po ashtu edhe do ta shfrytëzoj edhe rezistencën e brendshme të disa individëve në Partinë Demokratike të Kosovës për bashkëqeverisje që ne kemi thënë që sa kohë që kryetar formal është vetëm Hamza, dikush tjetër i vendos në Partinë Demokratike të Kosovës, janë ata të cilët po e pengojnë këtë bashkëqeverisje e tjera. Pra, këto i shohën si dy prej përpjekjeve kryesore për të përfituar në aspektin narrativ, do thotë nëse shkohet në zgjedhje normale edhe tema tjera. A u mjaftojnë këto ndjesër? A u mjaftojnë këto? Po ne përmendje edhe më herët, pak më herët që në zgjedhjet e fundit ishin dëgjoj, pajtohem mirë po qytetarë shumë dëshkues, nëse mund të themi 200.000 qytetarë dolën nuk dolën fare në më pak për mua është shumë shqetësuese, do thotë për mua është shumë shqetësuese, më pak është shqetësuese kurrja elektorale e lëvizjes vetëvendosjes së subjekteve opozitare. Sepse kjo tregon që të njëjtat nuk po arrin ta përçojnë mesazhin që janë alternativë në sytë e qytetarëve të Kosovës për pushtetin. Do të humbja elektorale është më e madhe e subjekteve jo numerike. Unë e di që tash nëse hym në analiza statistikore mund sfidohet kjo pikpamja ime, po në kuptimin e rrezatimit dhe të inspirimit vullnetit politik, në kuptimin që tashmë qytetarët e Kosovës të gjejnë inspirim politik të subjektet opozitare nuk po arrin ta gjejnë në raport me pushtetin. Dhe çka ndodh të njëjtit po abstenojnë dhe nuk po e preferojnë lojalitetin me asnjërin prej subjekteve politike. Dhe kjo tregon që në sytë e qytetarëve edhe këto subjekte kanë filluar të shihen me skepticizëm, që nuk janë zgjidhje për problemet me të cilat të ballafaqohen ata, gjë që është një lloj fitore taktike e lëvizjes vetëvendosje. Para aq kohë sa opozita nuk shihet, ajo shihet e dobishme vetëm nga militantët e saj, por jo nga qytetarët mesatarët Kosovës që përballen me qindra probleme. Dhe para aq kohë sa opozita nuk shihet për këtyre qytetarëve si alternativë në raport me pushtetin, kjo është një fitore afatshkurt, gjithmonë afatshkurt taktike politike, por jo në dobi të vendit. Në aspektin e padgjatë. Profesor Njegje, sepse e përmende më herët edhe shtatorin kur edhe pritet vendimi për ish-krerët. Sa ka gjasa që lëvizja kjo PDK-ja që të qëndroj e heshtur, duke e ditur se edhe nëse shkohet në zgjedhje shpesh është thënë që me lirimin apo çfarë do vendimi që t'jepet për ish-krerët, PDK-ja do të rritet? Ndëgjon, një vendim në favor të atyre që përmbahen padrejtisht në Hag, normal do të ishte një
një përfitim i jashtëzakonshëm për Partinë Demokratike të Kosovës, sepse deri më tani edhe ky subjekt politik do thotë ka qenë sikur një gjendje pezo, në pritje të këtij vendimi, dhe këtu nuk ka diskutim që një vendim pozitiv do thotë është të jetë inkurajues dhe të paktën e krijon mundësinë që në Partinë Demokratike të Kosovës të kthehet një lloj fryme më e madhe e leadershipit e vendimarrjes, dhe jo siç ka shkuar deri më tani, kemi parë 3 kryetarë deri më tani kanë rrugë Partia Demokratike e Kosovës, por nuk është që kanë rezultuar në performancë më të mirë elektorale, përkundër se ajo vetëm po rezulton në të kurrje elektorale. Këto eksperimentet e ndrimeve të kryetarëve nuk po japin rezultatin e synuar, gjë që e transmeton mesazhin mbasi që konvenon vetvendosi që të shkojnë në zgjedhje duke e ditur se mundet që të vijë një vendim lirues për ish-krerët. Me idenë që mund të shkohet ndoshta më herët në zgjedhje. Kjo thash ke opsioni. Dhe jo të pritet Dhe sa data. është reale kjo, profesor, duke qenë se janë edhe 2 muaj, më pak se 2 muaj deri në shtator. Tash mbetet të shihet ditën që konstituohet kuvendi, kur do të konstituohet kuvendi, ditën që kuvendi ka vetëm 60 ditë kohë për çështjen e presidentit, nëse jo shkohet në zgjedhje të jashtëzakonshme. Dhe shto faktin, mos harro edhe një, tash nuk du të hyjë në teoren të spekulimeve këtu, por mos harro, kush ka pasur rastin ta përcjellë, do të vendimi i parë që ka pas të mirët, herën e parë që ka pas mirët vendimi për ta ka qenë maj. Dhe ju e keni në Bundestagun gjerman, njërin prej deputetëve më të dalluar të Bundestagut gjerman, i cili alarmon atë institucion që duhet të kehet kujdes që të shtyhet ky lloj vendimi për shkak të ngarkesës emocionale që mund të ketë në Kosovë nëse merret në fushatë elektorale, dhe masen mbrapasken mund ndodhin përsëri edhe shtyrje të këtilla politike e juridike, gjithçka është e mundur. E qartë. Profesor, duhet t'ju lirojmë tani për shkak të angazhimeve që keni. Faleminderit shumë që ishit pjesën e ditës sot. Ndërkaq do të vazhdojmë edhe fare për pak minuta me profesorin. Profesor, si e sheh gjithë këtë që mund të kemi një palë zgjedhje, pikërisht në shtator, atëherë kur edhe pritet vendimi për ish-krerët? Mund tjetë në rast se koincidon, domethënë në rast se vendi ose partitë e kanë dhënë menin se ta çojnë vendin në zgjedhje, atëherë koincidon me këtë datë, dhe normalisht që ky do të ishte një input i rëndësishëm për PDK-n, edhe për të konsoliduar votat e brendshme të cilat kanë filluar dhe që të rrjedhin në një farë mënyrë PDK-s, po edhe si mundësi, edhe si mundësi për të shtuar një numër caktuar të votave PDK-s, që do të nuk kuptonte pastaj edhe një lloj parafrimit, një lloj balancimi mes forcave politike, gjë që do ndikonte pastaj në mundësinë e krijimit të institucione. Pra në rast se koincidon me këtë datë, mbetet shife tani edhe kur konstituohet kuvendi, edhe në rast se partitë vërtet e kanë mendjen që ta gjejnë një zgjidhje, ta zgjedhin një president, i konstituojnë institucionet, apo vërtet prapë synojnë që ta çojnë vendin në zgjedhje për herë të tretë. Në rast se shkon për herë të tretë, atëherë mundësia që shkoj edhe për herë të katërt, pestë edhe kështu. Pastaj pa mbarim. Krijohet një lloj normaliteti i kësaj gjendje jo Realisht, normale. profesor, mendon se një palë zgjedhje të reja, nuk po flasim nëse do e binin zgjedhjen, mirë, po çka do thoshin një palë zgjedhje të reja për elektoratin? A do reflektonin realisht mbi kë mund ta cilësojnë ata se ka faj për këtë shkuarje në zgjedhje të njëpasnjëshme, apo konsideroni se janë të stërngopur me zgjedhje për brenda një viti dhe të njëjtit as nuk do dalin fare në zgjedhje? Kjo do të shtonte pakënaqësinë qytetare, cila u manifestua edhe në zgjedhjet e fundit, dhe kjo pakënaqësi besoj që do të shprehej përmes mos daljes në zgjedhje. Uroj që të mos ndodhë një gjë e tillë, po në rast se ndodh, atëherë dalja në zgjedhje do të jetë edhe më e ulët. Po normalisht që kjo do ndikojë edhe në humbjen e votave tek gjitha partitë politike, ndoshta proporcionalisht në bazë të edhe forcës politike që kanë dhe mundësisë për të krijuar institucionet, dhe për momentin ndoshta kjo është mënyra se si votues mund ta manifestojnë ose mund të kërkojnë llogari partive politike duke i bojkotuar zgjedhjet, duke mos dalë në zgjedhje, sepse vota jonë sikurse po shkon hoç në farë mënyre, partitë nuk po kanë kapacitete që ta materializojnë votën në institucione dhe në qeverisje të vendet, pse duhet vërtet qytetarët humbin kohë dhe të shkojnë që të votojnë. Edhe një gjë, profesor, a pret që Kurti t'i ftoj partitë veç e veç, si bëri herën e kaluar, apo
do t'i ftoj të gjitha në një takim ku do të flitet për çështjen e presidentit. Deri tani përvoja ka tregu që i ka ftuar një nga një. Do të thonë kjo është e mundshme. Kjo është e mundshme që prapë ndoshta t'i ftojnë një nga një, edhe pse herën e kaluar nuk është ftuar Aleanca, më duket, është ftuar PDK-ja dhe LDK-ja. Tani besoj se do duhet për të në kuadër të përpjekjeve për gjetë një zgjidhje duhet të ftohen edhe individualisht, edhe gjitha, edhe nga dy parti, domethënë në formate të ndryshme duhet të ketë negociata mes partive që të gjejnë marrëveshje, të krijojnë institucione dhe ta qeverisin vendin, sepse puna kryesore partive është me qeveris vendin. Po vendin nuk qeveriset pa i kriju institucionet, është përgjegjësi primare e tyre që të gjejnë zgjidhje, të gjejnë modalitete për t'i konstituë institucionet dhe për ta qeveris vendin. Në rast se i ftojnë që gjitha, nërsa kjo do të ishte një mundësi për një marrëveshje pak më gjithëpërfshirëse, duke marrë për bazë interesin kombëtar, shtetëror, nevojën e domosdoshme për qeverisur vendin, që besoj partitë do duhet të përgjigjeshin që gjitha tulen bashkë dhe ta gjejnë një zgjidhje, sepse zgjidhjet janë shumë të lehta, janë gjitha në duart e partive politike, në rast se e kanë mendjen që ta gjejnë një zgjidhje. Nëse synojnë përfitojnë nga shkurja në zgjedhje prapë, cila do parti politike, atëherë vërtet kjo është një dëm i madh edhe për vendin, edhe për qytetarët, ndoshta na fat shkurt dikush mund të fitojë, mund të marrë ulse më shumë ose po na fat gjatë vërtet janë duke i rënë bazat e demokracisë. Uroj që kjo mos të ndodh, zgjedhjet janë, mos them, zgjedhjet i kanë qytetarët në xhep, i kanë partitë në xhepin e tyre. Dhe këtë mund ta bëjnë pa asnjë rast se kanë vullnetin që, po është edhe një test me tregu që a kanë kapacitete me gjithë zgjidhje apo jo. E qartë. Mbetet të shihet realisht. Profesor, faleminderit shumë që ishit në mesdites. Faleminderit. Faleminderit për mundësi. Ndërkaq nga këtu, ne do të kalojmë në diçka